E di sa m'bahet qefi e frate që shof shqiptar në Greqi, do të thënë, jo vetëm Ore di si o puna ti o Taulant. Ne kena unë personalisht kom ardhë që 91-shin këtu në Greqi. Ha. Jam boja ca herë, jam mat me ardhën e me u kthy, me investu, me bo. Po s'ma man, nuk ma man erë dise tashi. Që të vi unë të hudh lekët e jë pa taksa, gjonat. Unë merrem me bujqësi, me thënë, drejtën, dhe me thënë, tashi, ky fermerët doli aty, thot, ju prini për produktet nga jashtë shtetit, nga Serbia, nga Greqia, nga këto, unë t'i bëj t'i hudh në kanal, vëzni, se s'ka kuptim, pra ne kom menos me jetu në Greqi gjithë jetën. Po jo e bab se Jo, kena shikoni, rregullu Shqipërinë e fratit. Ah, Ka ka të tanë tu që shef ti janë shqiptar, kanë ikë që të gjithë në emigrim se s'jetojnë në Shqipëri. Ja, ja ku e ke, Dhe ja. si Ja, shikam po që kanë gjithë. ardhë në kodë salës. Ja, Ore gjithë. jo vetëm kod salës, e, sidomos nga 2013 akne, disa kanë ardhur po jo. Jo, gjithë shqiptarët, le që thot ky, bab, se ky ku ti gjau, ndoshta edhe nga mosha ka, po qa kanë hik, kanë hik që në kodë salës, ose mm. Pandeli Majkos këtyne, jo, Pandeli Majkos jo, se ja, jo, po, vot kanë hik gjithë kodë salës. Sa a, kryeministër Rama nuk ka hik asnjë njeri nga Shqipëria e frate, për 100 se i be. Ihi.